Macedonia do të bëhet antare plotin NATO sa po të sigurot zidja për mos marveshen me Greqin ka deklaruar sekretari i përgjithë shëmi NATO Sanders Fok Rasmussen. Në një konferencë të përbashkët për shtyp me Kryeministri Nikola Grueski, Rasmussen ka deklaruar sa antarësimi është një përparësi e Macedonis. Në lidhje me kërkesën për të interpretuar akë gjukimin e gjukatës në dorkomtane të drejtsis, Rasmussen tha se vendimi i hagës në lidhje me mardënje dy panë shëmidis shkupit dhe Athines nuk është i zbatueshën për NATO. -në. Vendimi për Macedonin është marë në vitin 2008 në samitin e Bukureshtit, ndërko që egziston probleme imrin dhe rajon është e hapur të Rasmusen. Ndërkohë në një postim në Twitter Rasmusen ka deklaruar se kryeministri i Maqedonas është i mirëpritur në NATO, ndërsa ka thënë se vizita e tij në Shkup thekson ndosinë e çuarjes para të marrëdhënieve ndërmjet Maqedonisë dhe Aleancës Veri Atlantike. Gjatë takimit me Krye Ministri Nikola Gruski dhe Ministrin e Ashtëm Nikola Poposki kemi diskutuar për bashkëpunimin e shkëllqyëshëm për mbështetjen e këforit dhe për kontributin e misionin ISAF ka shkrua Rasmusen. A i ka teksuar senatu është përkushtuar për të ardhme në vendeve të Balkanit si pjesë për ndarësh me familjes e ura Atlantike. Siguria, stabiliteti dhe ardhme a jua janë qështjet e jo një ja ka vlerësua Rasmusen. Gjatë vizitës Rasmusen ka pasur takim me Ministrin e Punve të Ashtëme Nikola Poposki, Ministrin e Mbrojqës të Lajaferi dhe pas